Golden Tower, 17 katëshi i parë në Podujevë, një projekt unik nga Leon Holding. Shitja ka filluar, vetëm 30% pjesëmarrje fillestare, ndërsa pjesa tjetër mund të paguhet deri në 30 muaj me këste, pa kamata dhe pa taksa administrative. Leon Holding, Golden Tower, një hap përpara. Princesa Event, sallë e re, moderne dhe mahnitëse. Dritat, dekori, eleganca, me vetëm një prekje, kulmi hapet, duke kthyer sallën në një festë nën yje. Kjo nuk është thjesht një dasmë, është përvoja Princesa Event. Vallaj me fol ka del shpirti. Këto fjalë janë baci Xhafer. Amo, edhe baba jem me fol ka njëherë ka një fjalë të mençme. E, more djalë, more djalë. Niko e ka kry shumë mirë punën që e kom ngarku. Bile u konë edhe provë për ta. Une nuk i besoj hiç atij farë Nikos. Mos dysho pa pas. Anite, na punën, ai paret. Veç ishalla Faiku nuk merr mësime tjera pej tij. E te, mos u bë marak. Vallaj me babë, unë desha me nej veç në shpi. Nuk desha me shku kërka. Por u konë edhe baci Rame dadën Robe më kanë lutë me shku. Ja sa, konë edhe Dalina me Ajkumen. Edhe ai ish bo marak në ty, edhe krejt pe livdojnë. Besa e kish edhe pak shkollë, se çka po don ti ma mirë. Non, gjithçka me shku me zor, dashnia nuk shkon. Edhe mos ma përmend mo. Nuk është bash krejt i jemi. Është i baci Xhafer. Veç ai ka thonë me kqyr honën si me kon i yti. Ah, do me thonë ti ai që po na përpastan Nik Xhaferin. Po valla, bash qaj jam. Në koftë se e kena një shoqni të mirë na dy mes veti, t'u kisha lut mos u merr me punë të mia. Përndryshe, um shtin mu largu edhe me fol me ty veç si nentoger qysh jon. Besa, me të kallzu drejt po çuditna qysh nuk e ki ba dej tash. Se kanë thanë, n'dosh me njoft një njeri, jepi pak pushtet. Vallahi për aq sa kom vet e sa kom marrë vesh, nuk po duket me kon as me fjalë e as me dallavere. Ani shyqyr, Mehmet, dule shpejt se pata edhe diçka tjetër me të thonë. Qëllimi jonë është ata mi poshtnu aq fort sa mos me mujt me çu kryt pej marrës. Edhe jo veç ata, po edhe djemt e djemve tyne. Boga me Vorgi, boll shumë ta kam lakmi, se je njeri shumë i meçëm. Amo bash badihava, se ja ka pre veshin Ramizi. Dikun ka me i dalë tymi kësaj pune. Hajde, ta shohim. Kadal, kadal, ku po shkon? Mu m'u bo qefi që po të shoh? Kallzona diçka ma shumë. Besa more Sadri. Boll shumë keq kam me kallzu. Ngoj ato fjalë Sadri, ngoj. Fol Novic, fol, fol, shfryju, se na ta kena dhonë mundësinë vetë. Amo ta dini, ta dini se jam guri i fortën, nuk thehna kollaj Novic, nuk thehna. Hec. Kum çu fjalë Beqirit, me kqyr me marrë vesh diçka për Bashën. Mirë e paske bo. Te kqyrëm a i ka bo hajër Brisko. Kërkush nuk pe dike ku o, as familja vet bile. Besa, edhe unë du me të vet diçka. A e njeh një çikë me emrin Lume? Mal? Ku është Lumja? A muna me pa? Kadal, kadal, nale veten. Është veta e pe njeh. A të mundu? Me të rrej bashkë, nuk është kurgjë. Mos me të besu shokt, është gjithçka. E pse bre Ujkan e pranove që ti ke gju? Une e di që ty nuk të ka kërsit pushka hiq. Ti po më kallzon a? Nuk din ti ma mirë se unë. Ujkan. Me mu fol shlirë. Ama ta dish se më ke dhënu aq shumë, sa që m'i ke këput komt. S'kam kom as me dal me bo ruje sonte. Fol more kush je ti! Fol se hongër plumbin! Plumbit nuk më la shej more plakush. Beqiri koka vra. Po, komandir. Atë Sadrin, e keni mshel n'burg. Po, në burg është. Amo ka diçka komandir, unë nuk po muj me kuptu. Çka është? Në oborr t'Sadris, nuk u gjetë kurgjë prej atyne materialeve që ka pas m'i lanë Beqiri. Po, a ka mujtë me hy ai në oborr? Simas atij që u kon tu ru te rruga, po. Amo në momentin kur ka dashtë me kalu murin rrethus, është vra. Sadria e ka vra. Ai nuk po pranon. E kush pra? Kaçak? Ai djali që u kon tu rujt, në momentin kur është vra Beqiri, ai është ik me vrap. Ka kujtu që janë të rrethume dhe nuk ish pa kurgjo. Burgi. Këtu është një msheftësi e madhe. Nejse. Hajt shko thirrma Bashkon n'zyrë. Si urdhno komandir. Besim Mehmet? Besim. A u kthy mjeshtri? Jo, valla hala. Si Mehmet, nuk po dukesh mirë. Çka u bo? Mirë jam, Besim. Mirë jam unë. Po kur të kthehet Isufi thuj me ardh te unë gjithqysh. Ani se i tham, veç deshta me bo llaf diçka me ty. Le Besim këtë farë pune se nuk e kam renet për muhabete tash. Qështu kallxoj Isufit si të kthehet le të vjen te unë. Se dhe ashtu u nisa për qito fjalë me t'i thonë. Deshta me bo llaf punën e Osmanit, që e kom pa tu i bo dysheja nëpër lisa. Mos po të lidhet gjo me punën e kaçakëve. Kapetan. Po Luk, a po duket kun xhanart? Bash nuk ka pos kurrfarë lëvizje këni. Çudi more, dhe tash ish dasht me ja nis me hallakata ne ka katuni. Ma herët ke lojmë se ditën, a? E na kallzoi se kanë vra dikan atje në katun tunë. Qysh? Po she more muj, po më duket kësi reni e radhë ku na paska bo lojë neve. Për që ata nuk u do konë xhanari kënej. A thu kush e ka pas taksi ratë more? Drë pas kam vra Mehmetin. Qysh tha ai, kerizmat janë një anej ka shpia Sadris. Po thu Sadrina, që besa edhe atij moti ja kam pas vnu menën. Qa do me bo tash? Jena kogja larg. As anej, as knej jena met. Amo largësia nuk bën me na ndalu as me na pengu kurqysh. Ngoni çka po ju them. Në koftë se kanë çu dorë mi Sadrin. Besën po ja vëdho se jo veç Rotkun me xhanar, po edhe stanicën ku me zhduk prej faqes dheut. Ecëm shkujmë. Baba Mehmet, a mu erdhe? Erdha ka dalë dalin. Ku je tu shku? Po shkoj te lumja. Që te lumja? Nga nuk është mirë maja në udhëve tash. Se ka gjahallakam atje për jashtë është. Pse? Çka ka bo vaki? E kish vra dikush atë Beqirin. Nuk e di a pe din ti, a pe njeh. Ah, e ke pas llaf për do fishek e do bume që ja ka dhon kaçakëve. Po bash qaj. E tash është rrezik Rotku me kqyr me bo diçka keq. Se po del që ai ish kon njeri i Hyqimetit. Domethonë shpion. Kush e paska vra? Kush nuk po dihet. Qysh met qaty i vra mi duvar t'Sadrisë. Po e paska pos hak plumin. Se ty vaj për një të mirë nuk u shku në oborr t'huj natën. E po këto punë i ban veç lakmia dhe tradhtia, oj Dalin. Shko te lumja mos u vono shumë. Jo, jo, nuk vonohna, pak asa vetë rri. Veç që kam një dy llafe me lumën edhe kthehna. Që erdh Mehmeti. Tanë natën ka bo roje nëpër oborr. S'di ça nuk shkova dhe unë me Dalinën. Jo mirë bone që s'shkove, se që tash si t'vjen Mehmeti, po e boj llaf qatë punën. Nonë, poshtë mallin zot mos fol kurgjo. Bile nështë me e heq. Që vëlla po vjen Mehmeti. Nonë edhe një herë po të them poshtë zotit mos fol. Mehmet? Çka u bo? E kishin vra atë farë Beqirin. A di që ja kemi pa dhonë do toka për mi punu. Nashta e ka vra baci Hamet. Jo nuk e besoj ai kun. Hala nuk po dihet kush. Ama puna nuk është mirë. Domethonë, as ti Boshko nuk e po kush ka gjujt. Jo. Unë isha te shpia e Mehmetit në atë kohë. Bilem sa doshta me kalu duvarin me hi në oborr, e kam ni pushkën edhe jom ik shpejt. Mos ka gjujt Mehmeti, ose Hamiti? Për Hamitin nuk besoj. Ai nuk e çon mirë me Sadrinë. Ama për me u siguru na ma mirë, duhet me i bastis shpijat e Mehmetit edhe të Hamitit. Edhe nëse gjinen armë me i msheh në burg dytë. Hamitit ja kna pas marrë armët ma herët. Edhe herën e fundit nuk kna gjetë kurgjë në shpi tij. Përveç pishtolës, ato ja kna konfisku. Ato shkresat, flamuri jonë edhe krejt ato materiale që ka pas m'i lanë Beqiri duhet me kon dikun në oborr t'Sadrisë. Ato duhet me u gjetë gjithqysh. Po shkoj po flas me Sadrinë pra unë. Po flas në atë mënyrën tem. Fort ma merr menja se ka ça kallzon ai. Jo. Sadrinë mos e nguc njëherë. Le të rren ai qatje në quzë. Mos të merret kërkush me ta njëherë. Lume, ku është baci Hamet? U dal në hall më duket. Pse? Doshta me ditë. Lume, kom me të kallzu diçka shumë me rëndësi. Çka është o Dalin? Nga. Nuk e di a është krejt e sigurt, ama me atë sa kam marrë vesh, nikush n'stanicë, i veshun si ushtar. Dalin, mos baj hajgare me mu. Ti e din që unë... Po e di që ju e doni njoni tjetrin edhe për qata jam interesu me ditë për fatin e tij. Edhe aq sa kam marrë vesh erdha me të kallzu. Po thu, mundet me kon përnime a? Po m'duket që po, ama duhet me marrë vesh sakt. Qysh? Ç'mundet more me konë kjo punë? Kaq afër edhe kaq larg. Lume kadal, nale veten. Nuk e di as unë është krejt e sigurt. O Zot, çfarë lajmi i mirë. Tash pe di që Zoti po menojka edhe për mu. Dalin, hajde shkojna. Ku more? Te stanica me pa Nekën. A je tu e ditë çka je tu fol? Nuk guxojna na me shku atje. Ane, po shkojna te baci Xhafer, e po thojna mu m'çu veç mu. A je moj n'men çka je tu fol? Taman puna edhe Xhaferi me ditë për ty edhe për Nekën. E qysh me ja bo, pra? Lume kadal, qetësohu njëherë. E para, na nuk mujna me shku atje. Amo, po këqyrëm qysh p'ja bojmë, po menojna njëherë. E rëndësishme është që na e dina tash ku Neka. Mirë e ki, Dalin. Më fal se s'un pe nali veten. Po, kurrë s'e kom besu që ai mun me kon kaq afër meje. Tash po du me pa gjithqysh. E di që don me pa, ama dije që një hap i gabum mundet me na kushtu shumë. Mas shumti ty edhe Nekës. Mirë e ki, Dalin. Po ça me i bo kësaj zemrës temse? Eu, beqir zeza, beqir zeza, çka i paske bo vetit? Pse vetit? Ai nuk e ka vra veten, po ato e ka vra dikush. Amo, fal be m'u ka bo marak kush. O Faik, ai u vra, Qysh e tek nuk është punë për neve ajo. Mirë e ki vëlla baci Xhafer. Ma para se Sadria kërkush tjetër. Kom ni se një farë vakti, ja kish pas fort zanat pushkës. Çka po kujtohesh o baci Xhafer? E lejmë si që met larg. Deshta me t'vet edhe diçka, se ti krejt i di. Po vallai Faik gati gjithçka di. Hajde Krisja, çka? Ai Beqiri tash, a shkon n'xhenet a n'xhehenem, me gjysë veshi? E more Faik, për qita t'du ty, se i ki do fjalë që veç ty të bin men. E valla, qashtu valla baci Xhafer. Prej tash mundesh me thosh lirë, Faikun e kam shoq krye krye. Faik, ti mu, a unë ty? Qysh dush? Unë me ty e ti me mu, jena si mishi me thukë. Eu, Faik, Faik. Një bero, Çka tha Faiku e, qysh i ka pëlqy të dojt? Vallahi fort mirë, tha ish knaq. Po gjinia jem janë rom, a po harron krejt çfarë fisi jem na? E di, e di, rom. Po tjetër çka tha? Tha, ka ish ardhë knena, ish nali kish nimu njonit e kish pas thy komën. Qa pe sheh? I bo mirë sikur une. Krejt fisi jonë jemi qështu, të bo mirë. Po, po, Rom, ti a pe sheh si po du mu plak këtë ven, po janë gjetonve mo. Po, kallzom ti mu, çka u bo me qatë farë taksiraxhije, a thanë që e kishin vra a jo? Se ty be telashe jeni pas bo me to. Nuk po dihet kurgjo hala. Mu po m'lidhet puna diçka këtu. E bash më ron men diçka. Eca. Ka po shkon o Rom? Eca deri te Mehmeti s'kom qare po zatet me to. Hajr ishalla. A pe sheh more Osman, njeri nuk mundet me ik taksirateve. Ai far Beqiri ma tu kanë pas mush kusure. E valla, me thonë se njeri ça lyp edhe e gjon. Besa çka me e keqja more Osman, mu as ai biri mixhës nuk m'besojke. A, i mshefti shkon ai. Dhelpnak. Bile kurgjë s'asht ajo me ty, ça kum marrë vesh unë edhe ma shumë për ta. Pse, a paska edhe diçka ma keq a? Ka, ka edhe ma keq ka. Po ha? Ai Leci ju kish pa çu fishek e bume të prishta koçakëve. Po i kish pa bo more burrë edhe shejat për lisa, si me dit xhanart ku është shpella koçakëve. Mo bre,. Beqiri, ha? Bash Beqiri. Qyre sa do me thonë njeri keq. Edhe kur kujtohesh për çka e ka bo, për pak pare, për pak pare he në fyt i metshin ja Rabbi. Besa i kanë met në fyt, e kanë plas. Eu qysh nuk e vrava qatëherë, bre. Ja s'ki bo me vra hiç. Hiç! Se ishe kalb në haps për në kon, për një kurkushin. E vallahi. Eh. Bravo Posladnika, këtu po je? O, Novic. Nashta ke harru. Ky është honi jem, hi e dal kur du. Ma jok mëre, unë po menoj që po je te stanica, te ai dosta jot, te Ratku. A, jo, jo. Keshtu dol për katun. Nashta dikur shkoj edhe në stanicë. Krejt katuni po folin për atë Beqirin, që po vran në oborr Sadris. Mm, Allahile Novic. Me të vetë diçka se Kogja i kthjellët je. Kush ka mujtë me vra Beqirin? Po gëmi Xhaferi. Unë po menoj që po vran kaçak, se kjo punë na po shumë shtjellët. Sigur na po shkon dikush prej kaçakëve natën edhe po bun te Sadriu. E pse po menon kaçakt? E bogëmi, ai po është shajtar i mirë. Me një plumb po vran Beqirin po len dekën, edhe pa rrok drejt u gjyks. Nuk e besoj Novic kaçakt. Ama çka po ta merr menja ty? Mos e ka vra Rotku. Edhe me hjek qafesh, edhe me ja lo fajin Sadris. Bogami, kështu nuk po më shkon menja. Nashta edhe e ka vra, ama nuk po beson hiq edhe nuk po di ma shumë. E di, e di që nuk din Novic. Veç thash a din, mos mundet me kon qashtu. Me siguri kaçakt e kanë vra Beqirin. Ai Sadri pleq në uri plak mëre. Menzi po e mon krrulën n'dorë, ja po ta mon pushkën. Amo, unë pshtova mirë atë ditë prej kaçakëve. U gjina fort mirë me qato fjalë baci Xhafer. Nejse, atij nuk e kam kallxu që jam zatet me kaçak. Sa ma pak po folke njeri, aq ma mirë i kish punët. Bile baci Xhafer ka thonë, ma mirë me ra pishman që nuk fola, se që fola. Shkova Novic. Idi, idi Xhafer. Idi, se ti po je për punë shumë t'mdhaja. Duhet o Novic, duhet. Se kjo botë është e egër e duhet me ditë mirë me notu. Se ku me ditë ku të qet vala. Vallahi, nuk e pasna ni qit fjalë prej baci Xhafer kurrë. Koka e fortë, du me ru, edhe tham naj far veni kur du m'ja ftu ftove. Edhe ti po di mirë me notu, bogami. Shok, po dohëm dy grupe. Po dhe unë me Demen dhe me Halitin po lëshohem teposhtë. Mirë, unë me Ukën edhe me Feken po vijmë knej ka kodra. Në koftë se sheh diçka dyshimt, kërsit veç një herë me pushkë. U bo, kapedan. Hajde. Ka e çove babanin me Xhanar, gospodin. Është sekret ushtarak. Pse? Se po na anashkalon neve. A e ke hup besimin te unë, a? Qa u puna? Vetëm ke thanë që jam i besueshmi yt. Po, e vërtetë është. Ama ky ka qenë urdhër veç për Xhanar. E atje ku ke thanë m'i çu trupat tonë? Për momentin kam plane tjera në kry. Domethonë, unë jam lodhë bodihava. Ti s'ki besim n'planet mia. Gabim e ke mendu Niko. E çka do të me bo tjetër që ti me pas besim te unë? Niko. Ti je i vetmi shqiptar që unë e kam besimin e plotë te ti. Atëherë kam një lutje. Nëse ma plotëson, kjo do me thanë që më beson. Fol, çka ashtu? Po më vyn dy ditë leje. Me shku me vizitu katunin tem. Se ka shumë kohë që nuk jam kanë atje. E ki lejen teme, Niko. Veç deshta me ditë. A janë larg ato katune? Larg, gospodin. Shumë larg. Atëherë pra, merr leje edhe një ditë ma shumë. Jo, gospodin. Nuk më vyn ma shumë se dy ditë. Se kështu ashtu atje veç themelet janë met, veç ato po du mi pa edhe mu kthy apet. Mal? O Mal? Mal? Tani? Hajde mrena, hajde. Jo, jo, Mal, hajde shpejt këtu se ku me fol diçka me ty. Dalin? Qa bo? Mal, a e din qysh me i çu fjalë Nikos me u pa me Lumen? Po nuk e di, a guxoj me dalë sot. Se pasi Xhaferu më ka thonë, janë hallakoti çka punë. E di edhe unë ama gjithqysh do t'mi pa ata dy. Se senet po ndryshojnë. Po ndryshojnë mrena natës. Atë ditë kur jam konë në stanicë, Niko më tha që po do mi marrë leje Ratkës e me shku në katun të vetin. E tani na qatë herë, mujna mi zathejt ata dy. Ani mirë shumë pra, merre vesh kur po i merr leje. Edhe pse kanjëherë po më shkon menja që ai nuk është hiç Niko i vërtetë. E pse po menon ashtu? Se ky që me gjithçka mun me bo. Ban gjithfarë lojnash, farë kurthash. Ti më ke thonë që Niko është kogja i naltë aty. Po vëlla, është një farë oficeri. E po, kjo më ban me dyshu kanjëherë. Një shqiptar me mrri aq nalt pa kon argat i ty me zor. Jo bre Dalin, e njoh fort mirë ato. Nuk ka qashtu që po menon ti. Po tutna bre Mal. Edhe pse knej po kam qef me nimu Lumen. Po knej po tham po ja bojmë sherrin. Kurrë nuk e besoj. Niko është shqiptar si unë e si ti. Ishalla Mal. Se bani dol ndryshe nuk ja fali vetes. Romo! O, Rom! Romo! Se, se, e Rami? Mirë? Se po thret, se s'po e në bërë? Jo, Rom, me dasht hi, se na vllazën jena. Po shkurt erdha me fol diçka me ty. Çka ashtu? A t'kom pas thonë se ai Beqiri është njeri i lig. Ke pas thonë, po pse po ma përmen apet se? Merre me men o Rom. Ai jau kish pas bon shet nëpër lisa, me jau kallxu udhën xhanarëve për te shpella e kaçakëve. Jo, hejde. Po kush tha bre Hamit? Kush më tha nuk është me rëndësi. Kjo është një mësim i mirë për ty o Rom, se kurrë nuk duhet me shkel vllaun për kërkon. Nuk e di ça me thonë bre Hamit. Roma ty kurrë nuk ta ka kthy shpinën. As nuk të ka shkel e as nuk ka shty. Tash masi po i dim do sene, unë nuk po tham që Beqiri o kon burrë i mirë. Ama nashta nuk ka bo edhe aq shumë të këqija bre, veç po ja ngjesin. Nejse, nejse. Koha ka me i vërtetu fjalët e mia. Po unë erdha ma shumë për diçka tjetër. Çka është Ahmet? Niva se ai Mehmeti i kish bo pazar do shpi atje në mahallë poshtë. Shpinë e Ibrahimit. Unë nuk po disha kurgjo. E paska ble a? Ata more nuk janë aty, kanë shku për Turki. Bajagi e paska bo pazar prej Tahirit. Po me të thonë drejtën o Rom, nuk di me çka e blen ai, veç me pleshta. Ani more, fort mirë në qoftë se merr Mehmeti. Qysh more mirë? Ai ma s'pari nuk e ka bo llaf me ty hiç. Edhe e dyta, ai kadal kadale po i shtirrojnë këtu në katun tonë. Si ai bari i keq që e prish arën. Kaq është burrnia e tina. Hamit, unë nuk po menoj keq sikur ti. Bile po menoj. Ma mirë mi morë Mehmeti se mi pru do roje pi Shumadije. O ai nuk menon për shqiptari. Ai menon veç për veti o rob. Po ti qaq din edhe qaq flet. A doni me shku në varrim të Beqirit ti me ata dostat tu. O Hamet. Veç thash o rob se fort i dhonshi zjem për to. Te mali atje po duket një njeri i dyshimtë. Hajde ecim. Kemi urdhën tjetër me zbatu sot. Hajde. Paska libra po m'duket. O, Xhafer. Ti kësaj da? Ka ba me Nexhi Ibrahimi. Me kqyre ka njerë këto shpia. Që besa që gjojnë e myshteri edhe me shit krejt. Po më duket, dul një myshteri për me i ble. Kush, ti a? Po bashune vëlla. So pare i kanë hak. A me pare n'dorë a versi? Mëre, si qka po ta qej mollin unë. Me pare n'dorë, me pare n'dorë. Ngo Xhafer ç'o puna. Nuk ta la shtrejt me met. Veç pak Tahir. Për një me shtrejt nuk është. Veç krejt paret nuk i kam. Ama me emër të Zotit për sen e tretë i bi tana. Ti e din që nuk është shpia jeme, e Brahimit është. Ama për mos me ardhë nekush tjetër prej largit a naj raje me hi n'to, po ta baj për hajër. Përze zgate dorën Tahir. Njoh pak, e kam besim te ti. Edhe po besoj që nuk ka naj farë dallavere këtu. E je tu e ba me izë të zotit shpisë. Pa kurrfarë kasaveti, o Mehmet. Ti e paske pas rrisk e ti e pash hajrin. T'u rrit nera Tahir. Edhe ta dish se e kam për familje, jo për tuxharllak. E nuk kam qef me na dalë kurrfarë hidhnimi. Pra që shkallxova Xhafer, kështu o puna me Mehmetin. Pak është e përzine. O Tahir. A ma mirë një peshk në fërtere, a një qen n'deti. Nuk ki çka menuesh. Nuk i besuat Mehmetit. Merri paret, e shtini në xhep. Ma mirë paret në xhep, se llafet thata të Mehmetit. Pa i s'po di, bre. A di çka? Thuj Mehmetit, që vllavi yt Bajagimi paska pas shit ato japia krejt mu, e ti nuk e ke ditë. Pa i vallai e mirë e ki. Zgate dorën e për hajër të kofshin. Ti bile pe i merr tana për një herë. Përze, jau pash hajrin pareve. T'u rrit nera Xhafer. E, vajke, vajke. Po, ka të reja, nëjse. Ja, kurgjo Novic. Po po mi Faike, kurgjo puna jotë. Nuk po kallzon kurgjo. Jemi që të në hanë mena, veç me qata gjezën edhe me kafe. Duhet me dalë ka njerë Faike. Po dalë, Novic, po dalë. Bile një natë, jam konë te dajt. Çto bre? Po kanë te daja nuk po kallzon hiç? Ty me të kallzu a? I kum kallzu baci Xhafer. Boll është? Qa po kallzon që te daja? Apo ka naj llaf? Apo zatet naj njeri ullës? Nashta edhe kum zatet Novic. Fajke, po kallzon. Nuk o pazar i tullës. Nashta po është interesant. Novic, për me kallzu unë çka kum po. Çka jep ti? S'lushe me fajke. Unë po jep ty një ki bakshish të madh. Edhe po jep pare. Gënevic, qysh jom kon tu ec udhës, veç kur e kom ni njonin tu bërtit. Oh, koma bre! A po plagos dikush me pushkë a? Kush po është ai? Ty be nuk e ngjofta. Veç e kish pas nxo komën keq. E kish pas përky. Ej, Fajke! Ti po bën hajgare me mua? Po bjeshi bre! Unë menova që po kallzon sa neki kaçak, sa Ramiz. Po s'po sheh dikon. Valla Novic, u korite që i more paret. Boll interesant ke qajo çka kallzova. E more Novic, nuk jam aj Faiku pasherr që jem kon, që ke mujt me mashtru me ni pare t'kuqe. E kom pa edhe Ramizin. Amo nuk kallzoj. Se fort keq po doke njeri pa vesh. Si Beqiri. Fajke! I pata me te Beqiri. Mu ka dhimt e kishin vra. Ma ka ki Beqir. Po di unë qysh po lypet ty Beqir. Oj, qika jeme. Ku po shkon moj ti të të ropjordha? A është mali këtu? Jo, vallaj s'është. Ka, ka, ka shku mëre, a hiç s'e ka këtu a? Jo, dybe. Unë e që dula do bori me jekë qësaj dhe po s'e pash kërkun. Pse çka u bo qika jem? Ma herët ke dalin ato na. Folën diçka me molin tani eci. Kurgjo nuk më kallzoi. Mos u shku në han te Faiku. Se kogja shpesh po shkon te ai. Ti a nuk e nive qa folën me Dalinën, a? Diçka e nita tu fol. E përmendshin lume. Amo çka nuk e di. Tash më shkoj të dorogën. Po rri moj qika jeme. Rri pak me mu që të e bojna naj llaf, se ty be veç vetë po mërzitna. Valla dada Rob vini një tjetër. Tash po shkoj te dada Gjel po këqyr mos është aty mali me Dalinën. Ani, ani, shko. Se lon banjë. O, gospodin Boban, mirë që ju zateta. Kush je ti? Jam Hyseni, mik i Bëshkës. Aha. Çka po don? Qatje te mali e pash një burrë. Mu dok kogja i dyshimt. I kish pas do duqe me do gjona dyshimta. Dyshimta? Çka është? Nuk e di sakt. Nashta duhan kontrabandë. Ose diçka tjetër. Amo i dyshimt po. Qysh me të besu unë ty? Kollaj është kjo farë pune. Hajdeni me mu. Po shkojna gospodin. Mirë, shkojmë pra. Kam edhe do udhë me bo, me i qu te veni këto libra. Purgia, ky Niko po kërkon leje me shku me i vizitu trollën e të parëve tij. A ke mujt me marrë vesh sakt prej çfarë familje vjen ky? Sigurt nuk e dim. E kemi mobilizu te granica atje ku janë kon ata që janë nisë për Turqi. Ky i ka dhonë emnat e prindve, ama ata nuk figurojnë kërkun në regjistra tanë. E deshta me të pyt ty, çka me bo, me liru me shku apo jo? Për mos me marrë vesh ky që po dyshojmë diçka te ai, lejoje komandir. Amo është mirë me ja çu dikon me përcjell hap pas hapi pa ra n'sy. Ashtu kom mendu edhe unë. Veç deshta me marrë mendimin tënd qysh po thu. Kapedan, prit veç pak se po më duket Feka ka po diçka. Fol Fek, çka po sheh? Uk? Mirë e paska Feka. Isufi ka ka me do duqe në krah. Po më duket libra se kogja ka ngarku. Uk pasha zoti xhanart. Hajde ecëm më shumë me pështu. Tahir! O, Tahir! A je kësajde ej? Po, more, kësajde, kësajde jam. Hajde, dejso, hajde. Tahir, po më vjen mirë që koke këtu. Se thësha nuk po të gjoj kësajde. Që ka të reme me të? Ngo Tahir. Të kom pas thonë që mrena 3-4 dite ta bi kaparin për shpi. Po i çoi Zoti paret e t'i pruna sot. Besa Mehmet, që dhe unë të dashtë të ti me arkesh. Që ka të rejta e? Ka lujtë punë diçka që ta dashta me arë më të kallzu vetë. E s'ka u bo tash Tahir? Që besa Mehmet nuk e kisha pas ditë, po vllavi jem krejt i kish pas shitë të shpia. Pra, bashkë me to, edhe këtë shpi që të kum shitë tyje. Ngo Tahir. Na ngjihemi pak mes veti. Amo ta dish, se une nuk jam pej atyne që mundet gjithkush me bo hajgare me mu. Mehmet, për zotin pe ni edhe unë vetën shumë keq. Po, qështu a puna. E mira o që ti nuk më ki pas dhon kaparin. Kështu fjalët si ken, si s'ken i merr era. Qysh? Pra, nxene që nuk i kena thonë atë fjalë hiq. Ngo Tahir, fjalët tua nashta për një me i merr era. Veç dije mirë se fjalët e mia, jo që nuk i merr era, po nuk ka gjyle topi që mundet me lkun pej veni. Çka po do me thonë, Mehmet? More Tahir, të kom vetë more si burrë ata ditë, a ka naj farë fjale ke shpi? Edhe më ke pas thonë si kurrfarë telashe nuk ka, çka u bo tash? Të kallxova që nuk e kom ditë ason mër burrë. Tahir, qyre ku i ki paret. Edhe dije mirë, se në këtë shpi këtu nuk guxon njeri i le me hi, veç zoti shpisë, Brahimit. Kadal bre burrë, kadal, ti nuk mundesh me marrë me zor, qofse s'du me t'i dhënë me shpia. O Tahir, pazarin që e kena bo nuk kom shti me zor, e as unë fjalëve të mia nuk ju bi mas. Paret i ki për sene t're. A more vesh? More Mehmet. Nuk kam çka flas ma shumë Tahir. Ti merru vesh me vllaun tënd. Qe paret? Ma mirë me i djeg, se me ra n'dorë tyne. Jo, mjeshtër. Po, gjynah me i djeg këtu. Kapedan ti, a? Po, mjeshtër. Ti na paske bo kurrë. O toger! Ta dish se krejt malin e kena rrethu. Dorëzohuni se nuk keni ka me shku. Dorëzonu! Ose për ndryshe, kena me ju vro! Uk, tash po i nxojmë gjallë. Baban, çu! Çu e se mos fol! Që don me gju gjuj! Veç mas pari ki me vra një shqiptar, tani mu! Vllazën, mos gjuni se e paska nxonë një shqiptar. A po njeh Isuf? Jo, kapetan. A, more toger, pa i li koke. Lëshu atë shqiptar edhe hajde del mejdan. Dil edhe ti si Zhivko. Nëse na lejon mu largu, po ta jap fjalën që nuk e vras. Për ndryshe, kena me dek dytë këtu. Edhe unë, edhe ky. Mirë, toger. Ecni largoni. Veç ta dish se nëse nuk e lëshoni, mrapa juve jem. Unë po du me besu që pe jep besën si shqiptar që je. Pra, nëse nuk e shkel fjalën tane, besën tane, edhe unë si të dal në kodër ku me lëshu këtë shqiptarin. Hajt, toger, hajt. Edhe falju Zotit që e paske nxonë këtë shkret. Se nuk i kisha ndrru dy llafe me ty. Po ta kisha kërsit pushkë hekri. Ecni tash! Largoni! Do krisma po nijen, komandir. Me siguri babonin e kanë sulmu. Edhe ashtu u vënë u shumë. Atëherë ça po presim, komandir? Shkojmë djema! Boban, hjekma pishtolën pi qafe, nuk jam armiku yt. Po Gami, veç po kam frikë që tu na përcjell hala Ramizi. Se ta kisha dhonë një plumb ty more mashtrus, rrenc! Nuk jam mashtrus, as rrenc. Jam mik i bashkës, punoj për dërzhavën. Ec more, këto pallavra tjetër kujt qitja. Ec, idemo! E lëshun atë katunarin. Çudi. Nuk pe njoh. Kurrë s'e pasna pa atë far njeri. Shqiptar ke. Ku me di qysh u ka bo puna të natit që ra n'dorë tyne. Po bre, po ik tjetër ka. Ku me di ça u puna e tina. Tash po m'bën edhe mu me dyshu. Amo nashta nuk don me përzi me kërkan. Janë do njerëz që tuten edhe prej hijes t'vet. Kapedan, edhe njëherë qëllove në kohë duhun, venin e duhun. Ma pështove jetën, po i pështove edhe qëto libra. Mo tash e kemi një hall tjetër. Ku me i lënë këto libra? Te shpia e Fazlisë nuk bën kurqysh. Jo, jo, atje nuk bën. Ani tash që të ka po boboni nuk bën kurqysh. Duhet me i çu një vend tjetër. Ukë. Merre mjeshtrin edhe shko mshefni librat te kërshi i vogël. A din atë venin nër kërsh aty? Fort ven i mirë me i mshef librat. Po veç osht mirë edhe me bo ruje, me i rujt. Po Ukë. E lojmë ruje Alinë. Osht shumë i sigurt. U bo kapetan, po shkojmë pra na. Dada Gjyl, oj dada Gjyl, Ajkun, Dada Gjyl. Feride, çika jem. Pse po thirr këtu? Hajde hina mrena. A është Mali këtu? Mali? Jo, valla nuk është këtu. E Dalina? As Dalina. U shku te lumja Hamitit. Pse çka u bo Feride? Ku paska shku mëraj? Jam bo shumë merak për Malin. Veç dole dhe nuk më kallzoi kurgjo. Po mos u bo marak çika jem. Ai tash u rrit, nuk kallzon ka shkon. Edhe krejt djemt janë qështu. Po po bona marak, se nuk e kam kërkan tjetër, veç atë vllë. S'po qashtu bre Feride, se ma kpute shpirtin. Po qe, na ki edhe neve, jo veç Molin. Po po veç vendin e tina nuk mundet me ma nxon kërkush. Gjesti bre Osmane, qysh po je? Po e masi po na lë zoti me marrë frymë hala, mirë duhet me thonë Novic. Pse u smu tjeba që sona? Ma ne më po tutet Osmani pi deke. Novic, koxha ma ti ti je knej pej neve, ke nis mi mësu do fjalë të moçme tonat. Baci Osman, nuk thuhet fjalë të moçme, Po fjalë të meçme. Troç Faik, se s'di gjo ti Allah hile. Nuk po tru si hiç o bac Osman. Se për fjalë të meçme, jo veç ti, po krejt kjo nahi nuk muni me ja kalu baci Xhafer. Faike, a po len Osmani me kallzu qata llafi? Hajde Osmani, ça po ke qaj llafi? A ke nie najherë tu thonë i shku si qeni n'rrush? Baci Osman, mos po do me thonë U shku si dhejtna në rrush. A din sikur aja dhejtna që u munu me mrri rrushin e s'ka mujt. Qështu diçka. O Faik. Osmani, ça po ke qata llafi se unë e ndjeva po nuk po marr vesh. Qysh bre ça do me thonë. A nive që ish vra Beqiri, edhe hala s'dihet kush e ka vra. Pa pushti bre kush po mërzitet za Beqirin bre. More s'po mërzitna une që e kanë vra. Ama po menoj se e kanë vra koçakt. Edhe a dini për çka? Se i ki pa bo shejat nëpër lisa me sakicë. Po po. Po thu Beqiri a? He vallahi. Bashkë ka kon si me kon shkollë. Faik, nashta Novica don me pi naj sen. Uu Novic. Allah hile ma ban hallall. Shiti goja. Se baci Xhafer ka thonë para se me fol kqyre ule një herë. Amo nashta masi na jem n'han nuk u kujtova hiq. Faike, nuk po ka problema hiq. Po di mirë unë krejt shqiptarët çka po mendoni për mu. Ja, ja, Novic nuk është ashtu. Se me kqyr hollë hollë. Ti je shko i joni, jo i atyne. Faj ke. Novic, Faiku me këtë fjalë po do me thonë se ti je ma i butë, jo asi i egër. Muj, po vje bacim Mehmet. Po hajde bacim Mehmet. Burra. Mos ulkoni, mos ulkoni, mos ulkoni se. Muj. Shyqyr që ju gjeta qitu se ju kom lyp te shpella, po nuk ishit konë. Kena ndrru venin baci Mehmet masi na rrethun xhenarë qatëherë. Qysh je ti? Që i keni punë të në katun? Qa më thonë? Djem, lena vetë pa. Nuk e di a keni ni muj veç Beqirin e kam vra. Beqirin? Po, bash Beqirin. Kush e ka vra, ku? I shkon hi natën në oborr Sadrisë, e ka hetu Sadria dhe e ka vra. E i lumtë pushka. Kum desht unë moti, po s'um lon Karamizi. E ku është Sadria tash? E kanë marrë në haps. Veç nuk ka pranu kurgjo. Mirë pas ka bon që s'ka pranu. Po thu që ka ly Beqiri në atë vakt në oborr Sadrisë. He, që ka ly, man. Qyre? Qyre që kishin pas gjetë ata familja e Sadrisë. Në duvar i kish pas lanë Beqirin një farë veni aty. Këto, besa, edhe këto. Jo, po këto? E prita mjeshtrin mos po kthehet me lexu e me ditë çka po thotë këtu. Pa ju vonu. Për sa ta erdha këtu. Edhe me lexu ti, edhe me hjekun e këto prej shpije. Lexo muj, lexo të këqyrim çka po thotë. Dërzhava jonë në mesin e shqiptarëve ka gjithkund bashkëpunëtorë, në qytete, po edhe në fshatra. Ata bashkëpunojnë me neve se e dojnë krajlin tonë, po edhe se paguhen mirë. Këto e di mo muj. Çka është me rëndësi, populli ju beson e ju shkon mas, se ata në sytë njerëzve shiten si patriotë e si kundërshtarë të krajlit tonë. Po në anën tjetër punojnë natë e ditë që Kosmeti të bëhet tokë serbe. Prej bashkëpunëtorëve tonë më të mirë në këtë anë. Muj mos u nal. Lexo, lexo. Janë Sadri Pleqnari dhe Mehmet Muhaxheri. Populli i shikon me dyshim poslanikët dhe povernikët, kurse këta dy gëzojnë shumë autoritet dhe besim. Prandaj, na sa për sy e faqe dukemi sikur i arrestojmë, i bastisim, i maltretojmë. Ama ata meten njerëzit tonë më të devotshëm. Kqyre more muj. Kqyre ça kanë kurdis për neve ata. E mor baci Mehmet. Këta janë shkijet. E marojnë rrenën aq mirë, sa që njerëzit me kujtu që janë sahi. Sheh. Edhe flamurin e tyne na kanë lonë aty. Për me bo ma të besushëm, ato që shkruken n'letër. More tutna këto nuk i kanë lonë veç aty, po i kanë shkip gjithkah. Me ta marrë menja edhe te shpia jeme kanë pas me i pru. Po ani more, le t'i shkepin ka don. Edhe na këtu jemi. Nuk e kena nërmen me u largu prej këtu. Ktu e kena lo adet me Nikën me u po. Nuk e di a ka me mujt me ardh ajo. Ha, Dalin, qa po bëhet? Fola me Lumën. O zot, nuk mundesh me marrë me men sa shumë u gëzu. Nuk më ke mujt me fol prej gëzimit. Po dashnia t'i lidh fjalët në fyt. Qysh po ja bojmë për mu po? Nuk e di as unë. Po këqyrëm çka mundet me ba Mali. Apo mundet mu pa me Nikon. Po veç kjo punë me rrezik është. E di ajkun. E njohëm na bacën Hamit. Besa as baba Mehmet nuk ban me ditë për këtë punë. Mas pari nuk është mirë për mu. Bile, nashta është mirë unë ma mos mu merr me këtë punë. Ata tash le të gjojnë udhën për njani tjetrin. Masi veç e din ku janë. Ju dalin mos u nal. Ata duhet mu pa një herë, masanej le t'i ndreqin punët vetë. Ku baba? Bo? He? Po, deshta me të vet diçka. Fol çika jeme. Çka? Ti pe din që po mërzitna vetë në shpi. Kam thirrë Dalin edhe ai puna me shku te do shoqe. Deshta me të vet, a kish bo me shku edhe unë me to? Me pas kon ma heret, kurrë nuk kisha lon me shku. Amo tash e kum kuptu se m'hin gjynah me ty. Munesh me shku. Veç dije mirë, me men n'krye. O baba jem. Po besove. Boban, nuk po muj me kuptu. Qysh nuk është në gjendje me zbatu një urdhën një oficer me shkollë? Po të kom thonë unë komandir. Ky për pevaç bën. A oficer, kurrë. Burgijan, ti bën mirë m'i kqyr dështimet tua një mas një që i ki. Komandir, ai na dul në rrugë dhe tha jam bashkëpunëtor i jubi. E përmeni edhe Bashkën. Në fillim nuk i besova, po masnej ke shumë bindës edhe... Këtu është problemi. Qysh me ra në lajthitje një toger prej një çoboni? Besa jo veç në lajthitje, po edhe në kurth. E ka mujt me ju shku kryt krejt. Amo ai mjeshtri sigurisht pat diçka dyshim me veti. Qysh tha që e pat emnin ai katunari? Hysen tha. Mirë se. Mirë se erdhe. Këse me pas bo marak. Besa edhe për me bo marak o konë. Udha e gatë edhe rrezik. Edhe kësaj here pshtova falë kapetanit. Pshtun edhe librat edhe dokumenta. Ato i kena çu vend sigurt tash. Knej a ka diçka të re? Ma herët u kom pa si Mehmet. Tha kur të kthehet mjeshtri, gjithqysh marr te unë. Ashtu a? Paska kris diçka. Qe po shkoj me herë. Mi kanë? Ha, po trame, a? Jo, veç dashta me të falenderu shumë çka ke bo për mua ditë. Jo për ty. Po unë veç më kallzu qysh u konë. Çka u bo me këti farë djali? Ratko bre, qysh po është puna? Po më duket që të ka dalë vozi prej shinave krejt. Jo, hala krejt jo. Ama na duhet me konë shumë të kujdesshëm. A mujte me ditë puna e Beqirit, qysh ke? Hala jo. Ai Sadria s'po e pranon që e ka vra. Qashtu edhe katuni nuk po beson që Sadria. Po folet që Mehmeti ose Hamiti. Qashtu kemi menu edhe na. Ratko, puna e Beqirit po dihet, ai nuk osht mo. Na duhet me rujt povernik. Danovica, Kom mobilizu njerëz me përhap lajmin gjithkah, se ato shejat nëpër lisa në mal, i ka bo Beqiri. Po pro, qenit sa ma larg me ja qit oshtin, ai shkon e merr. Detyra jonë është me hup tragën, me bo sa ma shumë mjegull. Ai poverniku na duhet hala. Hajde bre Niko. Rruga që s'po vja heq. Ah, u tuta për mal që po na shohin. Se këtu janë 100 par sy që këqyrin ditë e natë. Lume se kena kallzu. Çka tha? A mu kish idhnu? Po çfarë të idhnuni mëre? Mezi s'po të pret me të po. Ani pro mal, a muni me ardhë te ato ledina, te kodra? Po mëre, besoj që mujna me ardhë. Mirë pra. Shko kallzoj Lumës tash, e unë po shkoj te stanica, mos të bin sy që s'jam aty. Hajde. E mu që më kallëzuve bre. Kqyre ku i ka shku menja bi vetë qenit. Ndro se kanë m'ju bon keq këto farë letrash Mehmetit e Sadrisë. Nuk i kanë lon veç te shpia e Sadrisë, të i kanë shkep edhe me antë. Amo një gjo nuk duhet me harru. Premja e veshit Beqirit dhe vrasja e tij tani në bërë Sadrisë, nuk është bash pak për ata që morrin vesh lojnat xhanarëve. Përse Sadrisë bash i lumtë dora, se fort mirë ja ka bo. Po bre? Kapedan, tash është puna qysh me mujt me nxjerr pej hapsit Sadrinë. Po bojmë qashtu qysh e kena bo plan. Po shkepëm fjalën e për katon që na e kena vra. E kemi hetu që nuk po nalet tu shpionu apet edhe e kena vra. Fort mirë je kujtu kapedan. E me ku është Alia? E kum lënë te ai kërsh i vogël. Mi ru do libra dhe do letra të komitetit. Burrni, lypi të falna. Nuk pata çka me bo. Dështova. E mira e kësaj është që ti nuk je në vend Beqirit. Pra je gjallë. Ama ai plani mu largu ti pej këtuhit, tash bjen poshtë. Bogami, as kjo nuk është dënim i vogël për mu. Çka kam me bo unë tash këtu? E, ka burgia plane boll. S'du çka e bashko. Atë planin që e kena pas ma heret. Tash veç duhet me përpunu pak ma mirë. Çika? Ka thash? Po shkojna deri te lumja. Alin, duket je konë ma herët te lumja. Po kesh, po, po shkojna me ja marrë një yrnek. Ani ani shkoni. Veç nuk është mirë sa atë dakik me dalu. Hajt shkoni tash. Komandir, po dal dej te kodra të bëj një skicë e kem për naj rast rreziku, t'i dim ku janë pozicionet ma të përshtatshme. Me kam po shkon? Nëse më lejon, vetëm. Jam ma i qetë edhe nuk më kalon kurgjë pa shënu. Në rregull, ama kujdes se mos po bjen naj pritë. Pa merak gospodin, nuk rrezikoj. More Xhafer, a po e din ti çka po bëhet? Çka ka m'u bo, Rom? Një shpion ma pak. Për Beqirin e ki fjalën, apo? Po vallahi bash për Beqirin. Na kish pas rrejt sy në sy ai farë depsuzi. More hajde mu. Po ty qysh mujti se? Pse? Çka po menoni që jam une? Nuk jam more vla mi ditë tana. Njeri jam si ju. Amo boll u munu me mi lon do foje. Edhe do foje të këqija që i kish pas bo vet. Po nuk mujti. Jo bre Xhafer. Për ato punë që nuk i bën, nuk ko me mujt kërkush kurrë me t'i vesh. Po po. Qashtu është, qashtu. Nejse Rom, me të kallzu diçka. Sot e bona një pazar. I bleva ato shpijat e Brahimit, te mahalla poshtë. Ata që janë shku për Turki a? Po. E, pej kujt i bleve, ata nuk janë aty. Tahirit ja kishin lënë. Edhe me të kallzu drejt. Kurgjë nuk më vynë. Veç i mora qashtu. Thash t'ja grabis sy qymetit. Mos të mushin raj aty. Hajde more ishalla për hajr. Veç ishalla nuk dhe naj farë telashe me tu. Mu telashe, a? He, he, he. Hajde, Rom, hajde. Nuk e besoj që kanë me mujtë me ardhë. Zemra po do me dalë prej venit. E, moj Lume, sa shumë m'ka marrë malli me të pa. Me, që nuk e kimi kërë. Niko! Lume? S'pi besoj syve që je këtu. Ose Niko. Kom menu që më ki idhnu, besa je martu. Jo, Niko. Unë e des e besën tem nuk e shkeli. Ama unë për ty kom kujtu që nuk do me majtë fjalën. Se zoti na rujt kanë shti n'burg, hala ma keq. Tash jam këtu Lume. Edhe të premtoj që kërkush s'ka me mujtë me na nda. Po, Niko. Gjithmonë kemi me konë bashkë.